Pas një jave prej tensionimit të situatës në tri komunat veriore, Zveçan, Leposaviçe, Zubim Potok, Kryeministri Albin Kurti doli para deputatëve për të raportuar për gjendjen atje. Derisa dha një kronologji të krejt ngjarjes, Kurti tha se shteti po vepron në përputhje me ligjin e shtoi se nuk do të heqë dorë deri në largimin e bandave kriminale. Pra nuk ka pasur asnjë befasi, pasi ky ka qenë një proces me shumë hollka e ku hollka e fundit ishte shkuarja e kryetarit me qëndë në vendin e tij punës. Por veprimet e Kurtit opozita i ka quajtur të paarsyeshme. Për këtë lideri i PDK-s Memli Krasniqi i bëri një ftesë Kurtit. A po shkojmë në ti? A ku gjënë ti me shku? Që unë po vi me ty? Hajde shkojmë na, po him bashk në ndërtesën Leposavet, Zubim Potak edhe Zveçan, edhe në Mitrovic Zbirit, ku nuk i negocu halo. Por Kurti tha se ka edhe qëllimet të tjera. Pikrisht që e qytetari sërb, që duket që po e shprejh një vullnet aty para komunës, ati i mungon mas shumë të liria. Po jo për shak Prishtinës, po për shak Beogradit. Ata du të qlirohen nga kjo milici fashiste. Dhe Republika e Kosovës, me policinë e saj dhe organet e saj, po e bëm pikrish këtë gjë. Me demokratizu Sërbin, kriministri Kosovës, që rëmëre punët e tua, Kosova o lugë. Ndërsa, pavarësisht të gjithave, Kurti beson ende në miqësinë me SBA-n, por jo njësoj edhe opozita. E jo tja që farë bënë është rathi, për ta thënë ma thjesht, sepse të zgjedhësh politikisht, cjellësh kundër Republikës Kosovës, dhe NATO-n, dhe PN, dhe SBA-n. Vazhdimi i poshtërimit këti, deri në armiqësi, mos harroni, deri në armiqësi, po i shihë Kosovës pasojat në brendshme e të jashme. Kryeministri Kurti sot është sinonim i poshtërimit deri në pabesi. Protestuesit serb po i kundërshtojnë kryetarët shqiptar të komunave në veri, e qeveria po refuzon të tërheqë ata dhe forcat policore nga dërtesat komunale. SBA-ja ka kritikuar Kosovën për përshkallëzimin e tensioneve me Serbinë, ku ka anuluar edhe pjesëmarrjen e vendit në stërvitjet ushtarake të NATO-s Defender 2023.